Unë, me thënë drejtën, unë personalisht as shpi veti nuk kam, shkak se kam probleme me mixhën tem, për arsye pronësisë, që nuk don me na lonë një pjesë të babit, më falni shumë, që nuk don me na lonë një pjesë të babit që na takon, edhe tash ai ka vendos të na largoj pi shpijes, që neve mos me na lonë as pjesë e babit, as pjesë e tona që neve na takon, edhe pse shpia është rindërtu për neve, mixha e ka rindërtu, po tashti ka ndalë fjalë ndryshe edhe ka orë fundi deri te dalja e shtëpijes. Cilën une. Mirë, më duhet të bëj pyetje që ta sqarojmë për opinionin dhe t'i marrim vesh të gjitha informacionet, sepse është e natyrshme që ju jeni emocionuar dhe po ju humbet filli i rrëfimit.